protestojnë lidhur me devijimin e rrugës së tyre, me atë çfarë në fakt i ka bërë mbujim të gjithë banorve, duke deklaruar se kërkojnë rikthimin e rrugës me dy sense lëvizjeje. Shohim edhe sot banorët të cilët janë ulur këmkry që kanë bllokuar qarkullimin rrugor. Do të kemi kolegen ton Klodiana Lala për të mësuar edhe më shumë detaje lidhur me faktin se ku janë pozicionuar sot protestuesit, por ka pasur një njoftim mes banorësh për gjatë ditës së djeshme se duke nisur nga sot, nga data 5 maj, protesta do të zhvillohet edhe përmes një tjetër fashe orare, siç është ajo e orës 18 deri në orën 20 deri në momentin që do të ketë plotësim të kërkesës së tyre, pra rikthim të rrugës së Rinasit, aksit rrugor nga Kashari drejt aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza me dy sense lëvizjeje. Ka pasur protesta për gjatë 3 ditëve të shkuara, kërkesa të cilat deri më tani të paktën kanë rënë në vesh të shurë dhe të autoriteteve, për sa kohë banorët ende vjojnë të protestojnë dhe nuk kanë ende një përgjigje zyrtare lidhur me rikthimin ose jo të rrugës së tyre. Ajo çfarë është deklaruar deri më tani nga autoriteti rrugor shqiptar është se banorët e kanë tashmë një rrugë alternative, rrugën e Xhamis, por banorët shprehen të pakënaqur sepse kjo rrugë e cila është amortizuar nuk zgjidh problemet e tyre të qarkullimit të përditshëm. Kjo përkthehet në kosto financiare për xhepat dhe familjet e tyre, për sa kohë do duhet që të bëjnë kilometra të tërë shtesë për një rrugë për të çuar fëmijët në shkollë, për të dalë në dyqanin më afërt për të bler bukë, apo për të shkuar në Varreza, apo edhe për të marrë një ndihmë mjekësore. Do të duhet të bëjnë rreth 20 kilometra më shumë. Banorët janë ende të vendosur, edhe kryeplaku i fshatit i është bashkuar protestës prej sa disa vitesh, ndërkohë që